është formuar në vitin 2009. E gjatë tyre 14 viteve, Kosova nuk e themeloj gjykatën ushtarake për shqyrtimin e shkeljeve ligjore apo veprave penale të pjestarëve të FSK-s. Por një institucion të tillë po e shete domosdoshëm ish kryetari i gjykatës ushtarake të UÇK-s, Sokol Dubruna. Si pas ti, ky do t'i shërbente forcimit të disiplinës. Unë mendoj se pavarësisht nga numri, gjykata ushtarake mirë është me ekzistu. Me gjitha të me këti ide nuk po pajtuat ish komandanti i FSK-s Kadri Kastrati. Ky thot se janë të ralla rastet kur pjestaret e këti institucioni përfshihen në vepra penale. Duke pas parasysh që ushtria e Kosovës nuk është numerikisht aq e madhe, unë mendoj që është pa nevojshme krijimi një gjykate ushtarake brenda për brenda ushtrisë Kosovës, sepse gjykatat normale që janë nivellet ndryshme apo rëndjeve të ndryshme brenda territorit të Republikës Kosovës nuk janë të mjaftueshme për më marrë me raste. Kurse sipas Isem Berishës nga Komisioni për Siguri dhe Mbrojtje, shteti ka nevojë më shumë për forcimin e asajteve nacionale sesa për krijimin e një gjykate të tillë. Po ne ju dhe po interesoheni ju për çështjen e një gjykate ushtarake apo për shembull për një klinike, dy poliklinike ushtarake apo një qendër klinike ushtarake, pastaj asetet e kërkim shpëtimit, kapacitetet ajrore e tjera, jenë asetet të cilat duhet menduar, duhet fokusuar në krijimin aseteve nacionale, në kuptimin nivel shtetëror të azam. Në lidhje me atë, nëse shteti ka nevojë të ketë një gjykatë ushtarake, përkundër kërkesës të pritjes, Ministria e Mbrojtjes nuk është përgjigjur.